jemi 17 qershor 2025 tek bloku I serave të familjes Sula. Marsili po na filmon, shive qa speci pasër që është ky. I gjithë ky spec është I destinuar për eksport. Dhe ai insistonte që më thotë unë do ta çoj ke Rinaldi në Lushnjë për ta eksportuar pastaj drejt vendeve europiane. Më e mira këtu është sepse gjithë si familje e madhe, unë po shoh punojnë edhe gratë janë këtu edhe punëtorë tjerë që kanë. Marsili bashkë me vllajën, me vëllezërit e tij dhe me babën ka bërë edhe një pikë që merret edhe me grumbullimin e perimeve të zonës, por edhe në eksport. Kështu që kjo është një realitet dhe dohet përgjigjështroja edhe disa vipa që I kanë ul ndjekësit dhe thojnë merr vetëm vipa politike, jo më këto janë politikë, këto janë njerëz të real që ndërtojnë Shqipërinë, sepse që të arrish sukses e ka me punë, nuk e ka me llafe. Marsili unë do doroj ty bashkë me familjet e madhe tatën, bashkë me babën e gjithë një sezonin mbar, dhe u shtofshin sa më shumë si puna jote.